një grup çunash që ishin në një shkollë për basket, vendosën të nisin diçka të re që nuk e kishin provuar përpara njerëz të tjerë dhe lindi klubi Rugby Tirana. Shumica jone kanë nisur eksperiencën tonë si student, do me thënë ishim gjithë universitete, shkolla, edhe tani jemi rritur tashmë se u bë 7 vjetë edhe jemi gjithë në përpunëra, jemi jo doktor, ingjinier, kamarier nga gjithë aspektet dhe fund ditës jemi edhe rekbista. Dua lartë, një dore dua këtu poshtë, nuk dua që ta kapni tjetrin, nuk dua që ta kapni, dua vetëm që ta shtyni ke vetja juaj, një, dy, një, dy, një. Po bëjmë zemjen që ta shfrytëzojmë kohën maksimum. Që sa të futemi në fushë, fillojmë stërvitjet. Jo të targjojmë një pjesë kohës duke u nxehtë. So this is, it's on your knees, you start off with what's called pummeling. There's three pummels and then you wrestle. Now, what you need to do is you must get close to the person. Your head, basically your heads are locked together, okay? What you want to do is get underneath the arm to get a lever. So with your head on this side, this one should be underneath, this one on the outside, okay? And then what you do three pummels. So you go one, and you swap, two. Every time you come in, make sure your head is tight and your chest are together. If you ever get like this, your strength is only in your arms. This is a complex drill. We worked really hard on the wrestling. We look good in the wrestling. Alright, we were working the floor. We worked really hard. This is a very complex, but we're getting the idea of having movement. Ka disiplinë, ka rregulla dhe në fund fare është një gjë veçantë si sport, sepse nuk ngjelet vetëm fushë, por det për te fushës. Është një miqësi që zgjat shumë, por një si shaka që bënë është kujt do i qash hallin parë, por shumë po të desh në një gjë, shkruaj ke grupi se vin çuna direkt, e kupton ndihmën. Me
kemi lëviz lavatrice, kemi nga shpit, kemi transportu do me thonë njonit një nga një shpin tjetërën, lek, kam pas nevojë qunat se kam pas halë nga më ndryshme, kemi mbjet bashkë, kemi dhonë lek, kemi bo, qatë mundemi e bëjmë për njëjtë tjetërën.